kjo do të bëjë që ato 40 dhe 55 milion euro, në varet se sa do vinë në këtë fazë parë, sepse pastaj kur ta mësojnë të gjithë që nuk ka më asnjë kokërleku nëse ti nuk tregon faturat, por ama kur tregon faturat ka më shumë, janë të ardhura nga buxheti i shtetit që do i shkojnë fermerëve, por njëkohësisht janë një hap i madh në formalizimin më në fund të një pjesë të ekonomisë që nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian informale. Në Bashkinë Dibër janë duke u krijuar 2 shoqëri bashkuara bujqësore, në blegtori dhe në frutore, në Bashkinë Malësia e Madhe 1 model për zinxhirin e vlerës, në Bashkinë Berat 2 shoqëri, në Bashkinë Cërik 2 shoqëri, në Bashkinë Kolonjë 1 shoqëri, në Bashkinë Bordes 1, në Bashkinë Durrës 1, në Bashkinë Lushnjë 2, në Bashkinë Elbasan 1, në Bashkinë Lezhë 1, në Bashkinë Shkodër 1, në Bashkinë Peqin 1, në Bashkinë Divjak 1, në Bashkinë Roskovec 1 dhe vazhdojmë. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që më në fund po hym në një fazë që duhet kishim hyrë më përpara, duke qenë se tani i kemi bashkuar forcat, do të hymë në fazën kur do kemi një bum të shoqërive të bashkuara bujqësore. Po bumi i shoqërive të bashkuara bujqësore ka 2 impakte. I pari është impakti i uljes kostove atje dhe i marrjes së më shumë mbështetje financiare nga shteti, dhe i dyti është impakti i negociatave, ose në negociata ku ne nuk mund të shkojmë, se nuk i mbijetojmë dot në Bashkimit Evropian duke ne tek e tek, njëri me 2 dele, tjetri me 3 dele, njëri me 2 dynym, tjetri me 7, por duke u bashkuar. Duke u bashkuar në shitje, edhe duke prodhuar se cili ke pjesa vetë, dhe pastaj duke ndarë të ardhurat sipas pjesës. Dhe për këtë arsye, Partia Socialiste duhet të motivohet fort dhe duhet ta ndjejë shumë fort përgjegjësinë që të mbajë mbi shpatulla këtë proces. Pse? Pse u lemeris dynjaja, u blokua negociatat, doli Gjermania, hyri Gjermania. Si bëhet shpjegimi? Shpjegimi bëhet në radhë parë ne duke folur me ju dhe pastaj ju duke folur me ata, me të gjithë. Sepse njerëzit e kanë në qendrën e vëmendjes këtë çështje. Sepse duan që ne ta realizojmë atë për të cilën na dhanë gjithë atë mbështetje. Ta bëjmë realitet pasaporta në Bashkimin Evropian për çdo shqiptar. Atëherë që të bëhet kjo, na duhet forcë. Kur unë thosha, na duhet një mandat i fort, thoshin ky do të bëhet si Putini. Por ja ku jemi sot, në fund të janarit, ne kemi kaluar 27 ligje, mos gabohem, që ishin një paket që ishte vetëm për negociatat. Sepse ne i kemi në tavolinë të gjitha detyrat. Janë si pa fund. Edhe thot, deri në këtë muaj duhet kaloni këto ligje. Deri në atë muaj duhet kaloni këto masa. Deri në atë muaj. Dhe të gjitha këto janë për të përputhur legjislacionin me standardet e Bashkimit Evropian. Nga këto 27, 7 ishin me 84 vota. Tani e parfituroni ju, sikur ne të kishim 75 edhe të tjera të kishin molotovarët, se ku do ishim sot ne? Atëherë po do na ishin bllokuar negociatat, sepse do na ishte bllokuar parlamenti, jo me muskuj, por me buzëqeshje. Duke thënë po më ne u japim votat juve, patjetër ne duam të shkojmë bashkë në Europë, por duhet një herë të tërhiqet narkoregjimi. Duhet të hiqet Edi Rama, duhet mos ta ketë Partia Socialiste qeverinë, të bëjmë një gjë të përbashkët, e bla bla bla, dhe ne do ishim në një situatë, do vinim vërdall, si e shpreha që thot, duke i gjimu bishtit tonë.
Prandaj duheshin ato vota. Prandaj unë insistoja që na duhet. Dhe prandaj ne duhet t'i puthim duart të gjitha atyre që na i dhanë ato vota, jo për këto karrige, po për atë forcë që ato vota kanë në parlament, që ne t'i realizojmë negociata.